Tani do të kalojmë, po pra, dëgjoj, Super Bowl-i për hir të së vërtetës është një ngjarje sportive, e cila shoqërohet edhe me element artistik, sikurse ishte performanca që sapo pam. Finalja e Super Bowl-it. Finalja e Super Bowl-it gjithmonë. Dhe edhe neve kështu do të flasim tani, pak me muzikë e pak me sport. Ju dini se të premteve ne ja kemi dedikuar sportit me të ftuarin ton të përjashtëm, edhe një nga miqt më të mirë që un kam në radio televizionin Ora është Faleminderit shumë. Xhep Ollari që ka ardhur sot me ne në studio. Mirëmëngjes dhe mirë se ke ardhur. Mirëse u gjeta. Gjithmonë është bukur tani se është ditë. Tani e ke shok se tifonet ditën në skuadër apo? Jo. Jo se kemi tifoz lëk për një ditë në skuadër, madje unë jam tifoz me asnjë nga skuadrat që bën. Se nuk të lejohet apo se lëk Ariola, por shkojmë edhe në stadium dhe kalojmë mirë. Pra stadiumi është një mënyrë e re për të socializuar dhe për të qëndruar me miq, pra jo vetëm nëpër kafe, absolutisht po. Shikon, është një diçka ndryshe, emocion tjetër. Stadiumi është shumë i rëndësishëm, sidomos ndeshjet e fundit me infrastrukturën, pra Air Albania që është kthyer në një stadium shumë të rreqës edhe për femrat, familjar, shkojnë me fëmijë dhe kjo është shumë pozitive. Në pak shoh fotot unë në stadium, më ka rastisur të shoh disa imazhe të publikuara, më duket nga faqja zyrtare e stadiumit. Ose nga faqja zyrtare e federatës, që në fakt ka shumë fëmijë. Dhe kjo është një nga gjërat që më gëzon më shumë, sepse ne jemi mësuar ta shohim stadiumin tani ta them me opinionin tim bazik, e shoh stadiumin si një ambient mashkullor, krejtësisht mashkullor, madje shumë konfliktual, ku pjesën më të madhe të rasteve këndojnë kore me fjalë të pista, ose ka dhe përplasje midis tifozëve. Të paktën kjo është ideja që më është krijuar mua në kokën time. Ndërkohë që jo vetëm në Europë, që është filluar dhe është punuar në këtë drejtim, po shqyrë dhe në Shqipëri nuk shkohet më në stadion për të bërë sherë, për të zënë me skuadrën tjetër fizikisht ose verbalisht. Në të mos e thuajti. Po shkohet edhe për të bërë... Gjo, kur luan Tirana Partizani, është të cilë të mjeni dhe një sherë. Edhe këto thumbimet, le ta themi, në distanse të mjetë difozorive, janë interesante dhe japë ndryrime tjera, ndeshjeve, kërësisht derbit, e shumë tjera. Sigurisht, Air Albania, stadiumet e reja që janë ndërtuar në Elbasan Arena, Loro Boriçi në Shkodë, pra i kanë dhënë një tjetër imazh futbollit në Shqipëri. Kjo është shumë e rëndësishme. Sigurisht, Tirana është kryeqytet rreth 1 milion banor dhe ka më shumë njerëz që duan të jenë aty prezent, shikojnë janë dy ekipe me histori, Tirana, Partizani, por ndeshjet e fundit ka luajtur edhe Kuksi në Air Albania, një ekip që ka dhënë tonin kampionatin shqiptar në vitet e fundit dhe sigurisht ka bërë që të ketë më tepër tifoz që duan të jenë prezent, ta shijojnë, kalojnë një fundjavë ndryshe, kushtet që ofrohen aty dhe janë gjithë ato faktorë që ndikojnë pozitivisht. Sigurisht kemi edhe anën tjetër të medaljes që ka patur problematika dhe vazhdojnë të jenë edhe ndeshje tjera, sepse ne nuk mund të marrim një ndeshje derbi Tirana Partizani si matës, le ta themi, për të parë tifozëllikun shqiptar ose pamjen e futbollit. Po, ku ka grumbullime njerëzish, si femra, si meshkuj, si fëmijë, po është grumbullim, mund të ketë edhe situata që nga një shkëndijë, nga një situatë mund të ketë. Absolutisht, mund të ketë pak fërkime, ha, nuk është asgjë normale. Kjo nuk po e quajmë gjë të jashtëzakonshme, pra janë normale. Sharje ke edhe në stadiume në Europë, ke thumbime, nuk është problem. Ata italianët thon sfoto, e kanë shumë të bukur. Nuk i kanë sharje, por i kanë thumbime, është termi. Prandaj thash thumbime, domethënë e bën interesante, e bën interesante ndeshje. Kur isha në ndeshjen e fundit Tirana Partizani dhe le ta komentojmë pak këtë ndeshje e cila i surprizoi të gjithë me një fitore 5-1 nga ana e Tiranës. Ishte një ndeshje shumë emocionuese ku sigurisht pati edhe debat, pati edhe një lloj revolte nga ana e tifozëve të Partizanit edhe për shkak të po folën edhe për përgjithësi polemik bën ata që humbin e gjithçka tjetër. Si do ta komentoje Drilon? Realisht nuk është gola në derbi, vitet e fundit nuk i kemi parë. Edhe sigurisht që ishte një atmosferë jashtëzakonshme, u vendose edhe një rekord sa i përket biletave të shitura në stadium në një ndeshje kampionati. Kjo ishte shumë pozitive, kishte atmosferë, kishte ritëm, kishte në futur edhe element për ta kthyer vërtet në një festë sportive klubi Tiranës si organizatore. Ishte një ndeshje e bukur për t'u parë, sigurisht nuk mund të themi që kishte të cilësinë maksimale të cilësisë, pavarësisht se u shënuan 5 gola nga Tirana, 6 gola në total. Megjithatë, ishte një ndeshje e bukur, sigurisht Tirana nuk ishte. Në fakt u shënuan 2 gola nga Partizani, vetëm se njëra ishte në port gabuar. Ai ishte goli pasaj që mbylli gjithçka, le ta themi, por Tirana bëri një ndeshje të mirë. Në të rësi, nëse marrim gjithë lojën, sigurisht Partizani ishte në fushë. Partizani ishte në fushë realisht, 10 minutat e para ishte një ekip shumë i rezikshëm, i bërë një presion fiksues ekipi Tiranës, shënoj gol
më pas ndryshon rrjedha e ndeshjes, një penalti, një karton i kuq dhe sigurisht është e vështirë aq më tepër në një derbi. Tirana kishte tifozët, kishte shumë faktor plus. Penaltia jep motivim, fiton një tjetër penalti 2-1, pastaj aty merr rrjedh komplet tjetër ndeshja. Autogolin pjesën e dytë. Sigurisht, këto ishin penalti të dyja, penalti që duheshin dhënë dhe vendime të sakta të gjyqtarit Eugene Xhaja. Por më tepër se penaltit, Partizani pati dhe probleme, le ta themi ndoshta mënyra ose vendosja ose edhe zgjedhjet e trajnerit Sormani pas kartonit kuq, pra që vonoi për të bërë disa ndryshime, sigurisht futja e Telushit në repartin defensiv pra si mbrojtës qendre. Japi probleme dhe i krijoi mundësi Tiranës që shënonte edhe golin e dytë, pra me penalti. Më pas ndryshoi, por ishte vonë. Tirana mori kontrollin e lojës në dorë dhe arriti të merrte një fitore shumë të rëndësishme, e cila e ngjiti në kreun e klasifikimit me një diferencë me Kuksin dhe Kuksi vazhdon që nga ana tjetër të zhgënjej, edhe pse ndryshuan trajnerit pas humbjes pas barazimit në Durrës me Teutën. Tirana tani vazhdon të udhëheq klasifikimin e qet pa presion. Sigurisht fluturimi me një distancë në pikë është shumë i gjatë, duhen edhe janë edhe 11 ndeshje në lojë, por sigurisht fitoria e fundit e arritur në Vlorë 2-0 me Flamurtarin ishte shumë e rëndësishme për çfarë kushte është Flamurtari, ekipin, duke qenë se janë djalë Vlorës. Flamurtari është në kushte skandaloze, është në vendin e fundit në klasifikim, ka pasur probleme të jashtëzakonshme, nuk duhet ishte licencuar në fakt në të sezon superiores për shkak të problemeve me financat, shumë lojtarë nuk janë paguar, ka gjyqjet prapa metra që vazhdojnë dhe vazhdojnë të jenë të zgjata. Pra pasqyra e realitetit shqiptar është edhe tek sporti. Absolutisht po. Sporti normalisht duhet si paralisht me gjërat e tjera. Në Shqipëri nuk mund të bëj sporti një progres të jashtëzakonshëm. Megjithatë, me sportin ne arritëm të kishim edhe një, le ta themi si kartolinë, majën olimpit, shkuam në Europianin e Francës. Me politikë s'kemi ikur akoma, me sport shkuam, por nuk është vetëm kaj, duhet progres, duhet programe dinjitoze, duhet investim i kujdesshëm dhe inteligjent. Do doja një opinion personal, jo si ekspert. A mendon se ka fitim sot një biznesmen ose një imprenditor i cili do të investojë në një skuadër futbolli, domethënë, a rihet të bëhet kjo si një itali që të përkthehet edhe në të ardhurat apo është thjesht një pasion i cili në një moment caktuar kur burimet ekonomike i ke mund të investosh në sport? Rasti mund të shihet si investim? Patjetër që mund të shihet në botë, në Europë, futbolli shihet si biznes. Dhe Shqipëria sigurisht është një vend i vogël me pak të ardhurat, me kampionat që kaq cilësi ka, ky është kampionati, këtu janë tifozët, po çfarë mund të bëjmë me kaq mundësi sa kemi? Atëherë duhet një strategji më e mirë. Dhe kjo strategji në shumë klube mungon, realisht. Por po të shohim derbin Tirana-Partizani, mënyra se si është organizuar, fitimi biletave, janë fituar, arkëtuar rreth 200 milion lekë të vjetra, pra nga një derbi. Atëherë kjo është shumë. Si ndajnë këto para? Ndajnë me buxhetin e shtetit apo jo, është investim është privat, pra klubi i Tiranës, Partizani është totalisht privat. Ardhurat e biletës, nga ardhurat e biletave kalojnë të gjitha i kalojnë klubit Tiranës, organ Tirana që është klubi organizativ, paguan një shumë rreth 10 milion lekë të vjetra, por kur kalon një tarifë caktuar merr edhe 20% nga fitimet Air Albania, pra stadiumi pasi kërkon kosto për mirëmbajtjen, për gjithë shka tjetër. Flasim edhe konkretisht për sa i përket kampionatit. Kemi thënë që ndeshjet janë zhvilluar, në krye të listës kemi Tiranën, pastaj pasohet nga Kuksi dhe nga Partizani që janë tre vendet e para. Kemi ndryshim në renditje pas javës 25. Tirana pas fitores me Manita në derbin me Partizanin, në letër prisë një ndeshje të lehtë me Flamurtarin, por në fush nuk rezultoi atill, megjithatë trajneri Gbo pati disa mungesa të rëndësishme edhe për shkak kartonësh si Torasa, Çelaka, Kale. Megjithatë arriti të marrë një fitore shumë të rëndësishme, por loja nuk ishte në nivelin e Tiranës, një lojë dobët realisht. Vuajtë shumë, por Tirana është me 50 pikë, 60 pikë, 6 pikë diferencë me Kuksin ndjekësi. Mi afër dhe është ai ekipi që shihet si ekipi që do rivalizoj deri në fund për dalë kampion. Presidenti Stafet Gjici ndryshoi edhe trajnerin Shpëtim Durrës pas barazimit me Teutën. Ja besoi Stolin një trajneri të ri, si Jorges Shei, i cili bëri mirë në premierën e tij një sezon më parë me Skënderbeun. Megjithatë, interesante fakt është që dy trajnerët që luftojnë për titullin kampion, kanë qenë portier.
Edhe është pak edhe pasakon që një trajner portierësht bëhet trajneri parë. Kjo për faktin se zakonisht kjo për faktin se trajneri portierëve zakonisht është trajner portierësh edhe kur lën karrierë. Megjithatë është i bërë mirë Ekbo, absolutisht ka bërë shkëlqyer 13 ndeshje vetëm një barazim me skupës të kampionatit. Ndoshta një portier mund të jetë një vëzhgues i mirë i një strategjie loje, duke qenë se është gjatë gjithkohës le të themi në vëzhgim të së çfarë po bën skuadra dhe skuadreti. Realisht kjo ishte edhe në një farë mënyrë ajo që tha Gjeshej që kur je portier e shikon më mirë ekipin nga pas se si vepron gjitha lëvizjet dhe sigurisht që e ndihmon. Megjithatë është shumë më tepër se kaq, por ato kanë bërë shumë mirë në eksperiencën që pati me Skënderbeun. Ekbo absolutisht ka shumë vite që rrin Tiranë, e një Tiranën, e një komunitetin, pra e një Shqipërinë, e një kampionatin dhe kjo e ka ndihmuar, është një faktor plus. Sigurisht ka qenë pjesë e Tiranës për një periudhë të konsiderueshme dhe këto janë gjithë element pozitiv të cilët kanë ndikuar. Reflektohen dhe ka arritur që te Tirana është shumë e rëndësishme fryma e grupit dhe Ekbo ka arritur ta bëjë më së miri këtë. Pra grupi është i bashkuar, ka harmoni. Por me vështira ke Tirana. Si Paris Saint-Germain. Jo. Me vështira ke Tirana. Çfarë zgjidhje më dy? Zien sepse ka shumë yje. Edhe kur ke shumë yje shumë e vështirë ti menaxhosh. Edhe Tirana ka lojtar me shumë cilësi, lojtar që janë shumë mirë paguar. Presidenti Alili në këtë periudhë ka vendosur edhe bonuse të ndryshme për t'i motivuar. Patjetër. Por elam tek vendi i tretë. Elam tek vendi i tretë ku do të kemi një ndryshim apo jo. Nuk është më Partizani, është Laçi. Është kjo është ajo ndeshja Tirana-Laçi që luhet në fundjavë të dielën sërish në Air Albania. Në një stadium shkëlqyer. Laçi ka bërë mirë, arriti një fitore me Bylysin në javën e 25, 2-1 sigurisht fitore e vuajtur, por ishte e rëndësishme për të qenë aty dhe shihet si forca e tretë e kampionatit. Pas fitores me Kuksin, me përmbysje, sigurisht me derbin, ky është në një farë mënyrë shitë si një test tjetër për Tiranën e Ekbo, që nëse do e kalonte me sukses, atëherë titulli do ishte shumë afër. Megjithatë, kjo për shkak se Tirana me Laçin ka pasur ndeshje shumë të luftuara në sezonet e fundit, shpesh është konsideruar dhe si mace zezë pra Laçi Kurbinasit. Megjithatë, Tirana gëzon një formë të mirë, sigurisht do ketë tifozët. Që gjithmoni kanë kran. Janë të rëndësishëm, do ketë disa rikëthime të rëndësishme, cilët ishin mungonin për shkak kartonësh dhe normalisht kur gjithmonë luan me informacion, bëhet me vështirë për një ekip që kur futen lojtarët nga stoli, cilët i pret që të bëjnë diferencën, pavarësisht flamurtarët, një kundështar që i ka mbyllë llogaritë me qëndrimin superiore dhe thjesht lufton për të respektuar garën. Sigurisht kjo është pozitive dhe meritojnë vlerësime, por ka dhe lojtarë të rinj të cilët duan të spikatin kampionatin shqiptar. Dhe kjo është pozitive që deri tani kampionati ka qenë i paparashikuar, pra ka pasur ndeshje, ka pasur rezultate surprizuese, duke marr pikë edhe kundërshtarëve ekipeve që pretendojnë. Dhe realisht tifozët, komuniteti sportit gjithë duan që gara të jetë gara deri në përfundim të saj. Pra që në një farë mënyrë mos luajmë fort me një ekip dhe nga ana tjetër një ekipi tjetër mund t'ia lëm rezultatin. Deri tani kjo s'ka ndodhur dhe është shumë pozitive dhe ky është një element shumë i rëndësishëm që tifozët janë prezent në stadium dhe të jenë aty për 90 minuta të mbështesin skuadrën e tyre. Por kishim edhe një ndeshje interesante, Partizani me Teutën. Partizani vinte pas një shuplake të fortë në derbi dhe sigurisht pritej autokritik në ndeshjen me Teutën, por nuk ka arritur diçka të tillë. Performanca ishte e dobët. Asërmani nuk po arrin të gjej Laçin për ta shëruar këtë Partizan. Sigurisht fatura pra për gjithçka ka ndodhur i takon drejtuesve të cilët kanë bërë ndryshime shumë të mëdha në duke filluar nga merkato e verës. Në janar, edhe që s'ka rezultuar produktive? Absolutisht nuk ishin produktive, le ta themi të gabuara. I bën keq një skuadre të rëndësishme mos të jetë aty në krye. Sa herë shkon dhe më poshtë, i bën edhe më keq apo kur arrin një pikë caktuar është pak edhe si shkëndija i ajo qëndrimi në një pozicion jo fort pozitiv. Absolutisht, po sidomos për ekipe si Tirana, Partizani, me kaq emër, emblemat të kampionatit shqiptar, largojnë tifozët në momentin që ti fillon edhe largohesh nga klasifikimi. Bie interesi. Bie interesi. Më pak tifozë përkthehen më pak të ardhmë. Më pak të ardhmë. Më pak stimulime edhe me futbollistët. Vetësia e kampionatit.
detyrimisht. Sepse është ndryshe një derbi Tirana Partizani dhe një Tirana Laç. Tani mund ta ftojmë të hënën të flasim për kampionatin italian, se edhe ai po kalon një moment të vështirë në lidhje me koronavirusin. Ne kemi ekspertin, pse mos ta zgjerojmë këtë tematikën e sportit. Kampionati italian është në kaos. Në kaos, po ndoshta mund të përgatitemi më shumë javën tjetër edhe për të diskutuar mbi gatë. Vetëm një fjali, me qënë se kemi dhe tifoz me Inter. Edhe këtu me Juventusin. Juve Inter do luhet të dielën në 20:45 pa tifoz dhe kjo është fatkeqësia e madhe, pra që një ndeshje kaq e madhe do luhet pa tifoz, por kjo për shkak të koronavirusit që ka bërë që shumë bërthyer gjithë Italinë, frika është e madhe, sigurisht janë infektuar shumë persona dhe për të shmangur, pra le ta themi në farë mënyrë që të minimizohet dhe mos zhvillohet, mos marrë për masa të tjera, kanë menduar që kjo ndeshje të luhet pa tifoz, por jo vetëm kjo ndeshje, të gjitha ndeshjet java e 26-së së Risa, e gjitha pa tifoz. Por unë jam me idenë që ne mund ta zhvillojmë dhe si tematikë këtë gjë, ta mbajmë shënim ta kemi e diskutojmë më gjatë, ndoshta një nga temat që mund diskutojmë javën e ardhshme. Drilon Xhapollari nga redaksia e sportit këtu në Radio Televizionin Ora. Faleminderit që ishe me ne edhe ditën e sotme. Mersi, ishte i mirë.